në organizatën e vetë, i kishte dhe me në besimin e vetë, i kishte bërë të sakrificë. Por në anën tjetër, sot është kryeministër pa pront vetën në vendin që ullhesh. Shumë kush e she ose shumë kujt për tej, që e thatë ju me herët duhet pas distancë për të vlesuar që e shojnë thënë zbuti e sudiqme. Për mu, nëse nuk do të kishim përfundu në qëtë lloj të organizimit politik dhe autoritar të vendosje dhe shteti Kosovës, do të ishte sakrificë, me gjithë thatë krejt kryetarët e partive i kemë, po nuk i shesim banesat. Jo, po është edhe tjetra me thjesht, nëse ka pasur njerë që i kanë besuar atë shumë, dhe si që pa me vonë, edhe japin donacione, ajo shumë që është darë, pra ka pas vlerën me shumë më të madhe të PR-it, se sa që kanë kryer punë ato para, sa është itur një banesa të botë Prishtinë. Pe kuptoj, po PR-i... Randa dy vitës do të mund të mbledhe një shumë e tjilë. Ata që janë PR, jo në atë ku, po ata që janë PR-it nuk bujnë sakrificat tila. Me që thatë, po ajo që ka unë kisha pas qef me nda këtu është, këta lider të tilë e kanë krejtë Kosovën, rrëdhimisht nuk kanë pretendime me pas edhe një shpi ma shumë. Pretendimet e ty në është mi pas mediat me vete, bizneset me vete, kompanit aerore me vete, aeroplanet, qka do me i pas me vete, praktikisht dhe familia Hoxha nuk është të trashigan nej pasurik pasit bëshme, po në kohën që ka jetu me gjithat mirat. Edhe Kurti, sa ishte jo kryeministër, sa ishte kryeministër me mbështetjet vogël, tha une, du një banes të vogël, jetoj të vogël, gjartë të 3 metra, tash jeton me cindra metra banes, me qëra, po me gjithat shtëpi, po shumë e madhe, tash qap i vynë. Në anën tjetër ka pronë familjare, po e ka në Norvegji. Në anën tjetër... Udhëhes me Kosovën, vetëm një investim që e bënë, e bënë jashtë Kosovës? Une, kur në kanë pytë në atë ko, nëse është problem për neve, martesa me dikën të hujnë, kanë qenë bështetës, po i kanë pas dy pytje, nëse ka me jetu në Kosovë, edhe nëse kanë me u marë me Kosovën. Problemi jam për këtë rast është që ti pëthu s'kam pronë Kosovë, po ki pronë dikën tjetër. Ti pëthu që unë shkojnë në shkolla publike, ndërsa thëmin i kinë shkolla jashtë vendit. Thëmija tu nuk jetojnë këtu, se s'ka rëndësitë nëse ka nënën shqiptarës e nërvegjeze për mu. Dhe gruja jote s'po jetonë Kosovë, s'po përjetonë Kosovë. Nuk ka puna me jetu për në erësye kështu veç për tjetes, po familje nuk e ki këtu, ti nuk e përjeton hiq Kosovën përveç si kryeministër, edhe menoj që është e pa drejt. Po ajo puna e banesës, besoj që kështë qenë frikë edhe në karshi Florin Krasniqit në atë ko, ma vone kom kuptuar edhe nga Florini edhe nga Albini, se Florini pa të ndimu shumë vëtë vendosin në vitin 2010, edhe aj si gjithmon ka pas frikat për arsyshme. Për mu Florin Krasniqit kur nuk do ta zavendësën të Albin Kurti, por Albini është tutur nga se cili. Edhe nga Florini, edhe nga ju. Edhe nga ju. Edhe ka dasht me thënë që nuk jeti financu si kryesor i fushatës tonë, rrëdhim eshtë përveç kontributëve këtone edhe pare. Besoj që ka qenë... Unë e mbajnë bënë kur më ka thënë që po e shetë banesën, edhe më ka thënë që para që nuk kam dëshirë të kam pronë kur njerës nuk janë shumë pasun. Dhe dyta më ka thënë që sështë mirë më konë kontributësi vetëm Florin Krasniqi financiarisht. Edhe ju ka thënë ashtë? Mun ka thënë. Për të kujtë jetër së di, po mu. Kur, se shpesh, sigurisht e keni diskutuar, po mes po flasim për një rëfim, kur e kuptuat ju që nuk do të shkoj gjatë bashkëpunimi juaj me Kurtin? A ka pas një dit, ose një nxarje... Ka pas dy momente. Që ka pas, të me thënë, ndikimin më të matë të ju që të thënë nga dalë, numroj dërin 10 një. E para, që më kanë ru me endja, ka qenë takimi i dytë i diskutimit të problemit që këshim mes ti dhe me, edhe ishim disa vetë aty, Zgjimi, Teuta, Noli, Bëjken Abazi, visa